Lajme ndër të tjera do të ndiqni moti i keq ka rikthyer të borë në qarkun e Gjirokastrit janë disa akse rrugore të bllokuar nga dëbora. Prefektura e Gjirokastrit ka zhvilluar analizën e punës gjatë një viti për ballim me të papriturat e motit mbetet shqetësuese. Vjedhja e dyqaneve dhe shtëpive dhe krimi është në rritje më të madhe në vend gjatë vitit 2018. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizion Kanal 7 në edicionin informativ. Moti i keq ka rikthyer dëborën në qarkun e Gjirokastrit janë disa akse rrugore të bllokuara nga dëbora. Rikthimi i rreshjeve të dëborës ka rikthyer situatën problematike edhe në qarkun e Gjirokastrës. Sipas informacioneve zyrtare, aksi rrugor Kolonj Golem është i bllokuar nga rreshjet e dëborës pasi trashësia e dëborës ka shkuar në 35 cm. Rruga e njësisë administrative Zagorie, Bashkia Libohov, është e bllokuar nga dëbora pasi trashësia e dëborës është 15 cm. Mësoj gjithashtu se akset rrugore në gjithë qarkun Gjirokastrës nuk kanë probleme, përjashtuar segmentin rrugor Bredhi Otovës Frashë, njësia administrative Frashë, Bashkia Përmet, qarkullimi i mjeteve bëhet me vështirësi për shkak të rreshjeve të shumta të dëborës. Nga ana tjetër furnizimi me energji elektrike bëhet normalisht, edhe ujësillësat kanë furnizuar normalisht në të gjithë qarkun e Gjirokastrës. Në vëzhgim mbahen dhe prurjet e lumit vjosa që janë në nivelin e 1.7 metrave. Të gjitha rrugët nacionale janë të qarkullueshme normalisht. Prefektura e Gjirokastrit ka zhvilluar analizën e punës gjatë një viti për ballim me të papriturat e motit mbetet shqetësuese. Prefektura e Gjirokastrës në prezencën e autoriteteve lokale si drejtues së bashkisë dhe drejtues të institucioneve kryesore në rang prefekture, ka zhvilluar analizën e punës për gjatë një viti. Prefekti Astritali renditi në fjalën e tij disa nga ato që ai quajti sukses, por edhe problematikat e hasura gjatë vitit që lan pas. Disa nga investimet më kryesore vlen të përmendim. Restaurimi i pazarit Gjirokastrit, mbi 5.000 metra katror me vlerë rreth $3.5 milion. Investimi i qeverisë shqiptare dhe Fondacionit Shqiptar-Amerikan në kujdesin e FSHZ, faza e parë. Rikualifikimi urban i qendrës së qytetit Përmet, vlera projektit 102 milion lekë, investimi i qeverisë shqiptare. Rikualifikimi urban i qendrës së qytetit Liboho, investimi i qeverisë shqiptare nëpërmjet Fondit Zhvillim të Rajoneve, vlera projektit 39 milion lekë. Rikualifikimi urban i qendrës së qytetit Tepelen, investimi i qeverisë shqiptare nëpërmjet gjithmonë Fondi Zhvillim të Rajoneve, vlera e projektit 150 milion lekë. Rijetësimi i pedonaleve dhe hapësirave rekreative në sheshin qendër Bashkia Kërcyr, investimi përsëri i Fondit Zhvillim të Rajoneve me vlerë 170 milion lekë. Rekonstruksioni i asamblit arkitektonik sheshi Minatori Bashkia Memaliej, përsëri nga ky fond, vlera e projektit 98 milion lekë. Rekonstruksioni i rrugës Agoçeli rrugë dhe palestra e lagjes 5 shtatori Bashkia Tepelen, vlera 126 milion lekë. Ndërtimi i rrjetit rrugor Unaza Pogon, Bashkia Dropu, investim përsëri i këtij fondi me vlerë 138 milion lekë. Aksi Gjirokastër Lajme, rehabilitimi i plot i aksit Gjirokastër në distancë 3.5 km, përdosës në Gjirokastër, ura Nivanit, ura Katiu, programet kombëtare rrugët e besimit dhe rrugët e kërkesës do të ofrojnë gjatë vitit të ardhshëm shumë itinerare të reja turistike ku në fokus do të jetë gjithmonë e më shumë turizmi kulturor. Projekti në vazhdim është rehabilitimi i infrastrukturor dhe restaurimi i kaldrëmit në pazarin e Gjirokastrës, pas përfundimit të fazës parë ku është ndërhyrë në 10 botje banimi në qapën e pazarit, ka nisur faza e dytë e punimeve në kuadër të programit për zhvillimin integruar urban të turizmit me vlerë 137 milion lekë. Sipërfaqja do të trajtohet është 5290 m2, ndërhyrja do të prek në gjithë rrjetet infrastrukturore dhe në toksore. Bypassi të Pelenës me gjatësi 2.3 km, fondi limit nga buxheti i shtetit 2.4 miliard lekë. Ky projekt përfshin lidhjet e dy segmenteve rrugore Levan Tepelen në hyrje dhe Tepelen Gjirokastër Kakavi në dalje, si pjesë e korridorit Veriu. Aksi rrugor Kardik Delvin, investimi i qeverisë shqiptare me vlerë $41 milion. Gjatë vitit 2018 me investime nga buxheti i shtetit u rehabilituan 8 qendra shëndetësore, në vazhdimsi do të rehabilitohen edhe 22 qendra shëndetësore dhe pika autoambulantash për të ofruar qytetarëve një shërbim sa më cilësor. Veprimtaria kryer në parandalimin e goditjes dhe shkatërimit e kultivimit të kanabisit, veprimtaria në çështjet e luftës kundër trafikimit të personave, si dhe rekomandimet për misimin e punës në vazhdim,
kryerja e funksionet të transferuara nga institucionet qendrore, njësive të vetë qeverisë vendore, shërbimi mbrojtjes nga zjarri, administrimi i pyje, sistemi ujitës, kullimi, menaxhimi i rrjetit rrugor rural, sistemi arsimimit parashkollor. Vëmendje veçantë kushtohet zhvillimit të turizmit, përballimi të situatave të median civile, kryerjes së funksioneve të deleguara, vlerësimit të titullit pronësisë mbi tokën bujqësore, po kështu në raport trajtohen problemet e ndjekjes dhe shqyrtimit në kërkesave dhe ankesave të ndryshme të qytetarëve. Urdhat të nxjerra nga ana e prefektit dhe zbatimi i tyre, problemet e konstatuara gjatë analizave vjetore të veprimtarisë së institucionit në nivel vendor e tjera. Për hartimin e raportit, përveç të dhënat të institucionit dhe të dhënat monitoruese, janë përdorur dhe të dhënat e institucioneve qendrore në nivel qarku, si të dhënat e njësive të vetë qeverisë vendore. Pra, ky raport vjen si rezultat i punës që keni bërë ju dhe çfarë keni raportuar në institucionin tonë. Në qarkun e Gjirokastës, përballimi i motit të keq ka qenë një situatë e pazgjidhur. Mjafton të kujtojmë rreshjet e shumta të dëborës që izoluan 10 fshatra, të cilat qëndronin të bllokuara edhe 10 ditë pas rënies së rreshjeve intensive të dëborës. Përballimi i situatave emergjente ka çaluar gjithmonë të 7 bashkitë e këtij qarku, duke nxjerrë në pa aftësinë institucionale dhe faktin që gjenden gjithmonë në befasi nga të papriturat e motit. Vjedhja e dyqaneve dhe shtëpive është krimi me rritjen më të madhe në vend gjatë vitit 2018. Instat publikon statistikat e krime për 3 muajin e 4 të vitit 2018, duke referuar shifrat e Institutit Statistika në 3 muajin e 4 2018 kanë evidentuar gjithsej 8485 vepra penale duke shënuar rritje me 0.1%, krahasuar me 3 muajin e 4 2017. Ndërsa për vitin 2018 kanë evidentuar gjithsej 34468 vepra penale ose 0.4% më shumë krahasuar me vitin 2017. Numri veprës penale vrasje me dashje të evidentuar në 3 muajin e 4 2018 është 12, 2 vrasje më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në vitin 2018 evidentuar 51 vrasje me dashje, një vrasje më shumë krahasuar me vitin 2017. Për grup veprën penale, vrasje mbetur në tentativë në këtë periudhë evidentuar 25 vepra, 3 më shumë krahasuar me të njëjtin 3 mujor të vitit 2017. Numri vrasjeve të mbetur në tentativë në vitin 2018 është 114 vepra me një rënje me 11.6% krahasuar me vitin 2017. Numri vepra penale të rënda kundër pasurisë në këtë 3 mujor është 26, duke shënuar rënje me 16 vepra krahasuar me 3 mujor e 4 2017. Një grup vepër përfshir vepra penale vjedhje me dhunë, vjedhje me armë dhe vjedhje me pasojë vdekjen. Për të kategorinë vitin 2018 evidentuar 111 vepra me një rënje 32.3% krahasuar me vitin 2017. Në 3 muajin e 4 2018 evidentuar 28 krime në natyrë seksuale, 7 më shumë krahasuar me në njëjtën periudhë të vitit 2017. Për grup veprën penale krime seksuale në vitin 2018 evidentuar 110 vepra, 3 më pak krahasuar me vitin 2017. Numri vepra penale në fushën e drogës në 3 muajin e 4 2018 është 462 vepra duke shënuar një rritje me 1.8% krahasuar me të njëjtin periudhë të një vitit 2017. Këtu përfshin vepra prodhim dhe shitje narkotike, kultivim bime narkotike, trafikimi narkotikëve. Në vitin 2018 evidentuar 1972 vepra penale në fushën e drogës me një rënje 7.0% krahasuar me vitin 2017. Në këtë periudhë janë evidentuar 66 vjedhje të automjeteve 2 më pak krahasuar me të njëjtin 3 mujor të vitit 2017. Për të njëjtën vepër në vitin 2018 janë evidentuar 252 vepra duke shënuar rënje me 23.4% krahasuar me vitin 2017. Numri vepra penale të evidentuara për vjedhje lokale është tregti në 3 muajin e 4 2018 është 149 duke shënuar një rritje me 12% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit më parë. Në vitin 2018 evidentuar 596 vjedhje me një rritje me 21.1% krahasuar me vitin 2017. Numri vepra penale të evidentuara për vjedhje banese në 3 muajin e 4 2018 është 285 duke shënuar rënje me 5% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndërkohë në vitin 2018 janë evidentuar 1218 vjedhje banese me një rritje 6.4% krahasuar me 2017. Në këtë periudhë janë evidentuar 15 vjedhje duke shpërdoruar detyrën, 15 vjedhje më pak krahasuar me të njëjtin 3 mujor 2017. Për vitin 2018 janë evidentuar 70 vepra duke shënuar një rënje me 40.7% krahasuar me vitin 2017. Numri vepra penale të evidentuara për vjedhje mbetur në tentativë në 3 muajin e 4 2018 është 99, 6 vepra më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në vitin 2018 janë evidentuar 383 vepra duke shënuar një rënje me 7.3% krahasuar me vitin 2017. Në 3 muajin e 4 2018 janë evidentuar 564 shkelje të rregullat qarkullimit rrugor duke shënuar rënje me 5.7% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Numri vepra penale shkelje rregullat qarkullimit rrugor në vitin 2018 është 2164 me një rënje 3.7% krahasuar me vitin 2017. Përqendrojmë dokumentin e zhvillimit të fundit nga rajoni dhe boto.
Bashkimi Evropian po I përmbajt marrëveshjes së tërheqjes së Britanisë nga Unioni, shkroi presidenti I Këshillit Evropian Donald Tusk të mërkurën atë që ai tha se ishte një mesazh për kryeministën britanike Theresa May. Marrëveshja e tërheqjes nuk është e hapur për rinegocim. Dje ne kupton se çfarë nuk dëshiron Mbretëria e Bashkuar, por ende nuk e dim se çfarë dëshiron Britania e Madhe, tha ai. Në të njëjtën linjë me presidentin e Këshillit Evropian ishte edhe kryenegociatori Brexit Michel Barnier, I cili theksoi se koha ishte tepër e shkurt për të gjetur një alternativë ndaj marrëveshjes së kufit irlandez të rënë dakord në marrëveshjen nëntorit, që gjithsesi nuk ishte hapur për rinegocim. Vetëm 2 muaj të mbetur para se Britania të largohet me ligj nga Bashkimi Evropian, shumica e ngushtë në Parlament britanik refuzon kryeministën May të martën për të kthyer në Bruksel dhe për të rishikuar atë që është ndoshta pjesa më e vështirë e marrëveshjes. Barnier I tha radios RTL të Francës se negociata 2 vjeçare të divorcit kishin kërkuar një alternativë mbi backstopin irlandez I projektuar për të siguruar kufirin mes Irlandës dhe antarëve të BE-s dhe krahinës britanike të Irlandës së Veriut. Askush në njëra anë nuk I kishte gjetur të thoshte se çfarë angazhimi do të nevojitet për të siguruar kontrollin mbi mallrat pa pasur kufizim, tha Barnier. Ne nuk kemi as kohë as teknologji. Në thelb May do të përdor kërcënimin e nënkuptuar të një Brexit pa marrëveshje për kërkuar një marrëveshje nga 29 anëtarë të tjerë të BE-s, ekonomia e kombinuar të cilave është rreth 6 fishi I madh së Britanisë. Presidenti I Shtetit Bashkuar të Amerikës Donald Trump telefonoi presidentin e përkohshëm të veçpallë të Venezuelës të mërkurën duke përsëritur atij mbështetjen në luftën për të rifituar demokracinë, pasi Washingtoni do vijojë të shtypë për të detyruar presidentin socialist Nicolas Maduro të largohet nga pushteti. Shtëpia e Bardhë tha se Trump dhe Juan Guaido, udhëheqësi I opozitës që përpiqet të ndsojë Maduro, në rënë dakord të mbajnë komunikim të rregullt pasi autoritetet venezuelane hapën një hetim që mund të çonte në arrestimin e Guaidos. Lëvizja kundër Guaidos 35 vjeç përfshin ndalimin e udhëtimit dhe ngrirjen e pasurive, ishte një akmarrje për sanksionet e naftës të imponuar nga Shtetet e Bashkuara këtë javë. Ata intensifikuan luftën për kontrolluar Venezuelën, një kom pjesë e OPEC-ut që ka rezerva më të mëdha të naftës në botë. Presidenti shërbave I foli Guaidos për të përgëzuar atë për propozimin e tij historik të presidentës dhe për të forcuar mbështetjen e fuqishme e presidentit Trump për luftën e Venezuelës për të fituar demokracinë e saj, tha zëdhënësia e shtëpisë së Bardhë Sarah Sanders. Guaido falenderon Trump për angazhimin e SBA për liri dhe prosperitet në Venezuelë dhe rajon dhe vuri në duke rëndësinë e protestat planifikuara në mban vendi kundër Maduros të mërkurën dhe të shtunën. Ata rënë dakord të mbajnë komunikim të rregullt për të mbështetur rrugën e Venezuelës për stabilitet dhe për të rindërtuar marrëdhënie dypaqe midis Shtetit të Bashkuar dhe Venezuelës, tha Sanders. Më shumë se 41.000 shtëpi në të gjithë Francën kanë mbetur pa energji elektrike, ndërsa bura ka shkaktuar kaos thuajse në të gjithë vendin pas kalimit të stuhis Gabriel. Rishtetendrat të borës dhe era që kapin shpejtësinë 133 km/h shkaktojnë një pak probleme në rrugë dhe bën që ndërprisin shumë linja në furnizim energji elektrike. Gjatë mërkurës meteorologë kanë paralajmëruar për 5 deri në 15 cm borë në shumë zona. Autoritetet kanë kërkuar shoferët tregojnë ekstremistë të kujdesshëm dhe evitojnë daljen në rrugë nëse nuk është e domosdoshme. Stoja Gabriel nuk ka kursyer dhe vende të tjera që kanë qenë pjesë e trajektorisë së saj përfshirë Spanjën dhe Britaninë e Madhe. Në aeroportin e Manchesterit avion kanë qëndruar në tokë, shkollat janë mbyllur dhe miliona vetë përballën me kaos në udhëtime. Acari që kanë mbërthyer Britaninë sipas parashikues do të zgjas për gjatë gjithë javës. Ndërkohë situata nuk është as pak e mirë dhe për te Atlantikut. Shtetet e Bashkuara por dhe Kanadaja do të përfshihen këtë javë nga një acar I madh që mund të përjetojë vetëm një herë në një gjenerat, ka paralajmëruar meteorologë me temperatura që do zbresin deri në -53 gradë Celsius. Kriza në Venezuelë ka bërthyer Kuvidi tashmë rikthyen një problem botëror, teksa SBA dhe shumë shtete tjera në botë përfshirë Shqipërinë kanë njohur kreun opozitë si president e vendit. Në shtetin latin ekziston frika një lufte civile. E nuk janë të paktë zërat që flasin për ndërhyrje ushtarake atje për të larguar nga pushteti presidentin Maduro. Mediat e SBA kanë nisur të flasin për një plan sekret të SBA-ve për ndërhyrje në Venezuelë dhe duket se spioni është këshilltari për sigurinë kombëtare president Trump, John Bolton. Ai fotografuar duke mbajtur një blok shënimesh ku shkruaj 5000 trupa në Kolumbi. Bolton foli për gazetën në shtëpisë së Bardhë duke mbajtur bllokun e shënimit vendor e duke diskutuar krizën në Venezuelë, ku SBA tani një liderin opozitës Juan Guaido si presidenti i përkohshëm të vendit. Shtetet e Bashkuara njoftuan gjithashtu sanksione kundër kompanisë terror të naftë Venezuelës në përpjekje të koordinuar me udhëheqësin kryesor të opozitës për dëmtuar bazën e pushtetit të presidentit Maduro. Një grup vendesh nga Amerika e Veriut dhe Jugut ka kundërshtuar ndërkohë përfshirje ushtarake të jashtme në vend. Ministri i jashtëm I Perusi tha grupit Lima, ku përbëjnë pjesë 14 shtete amerikane mes të cilëve Kanada se duhet të gjenden një zgjidhje paqësore për Venezuelën, duke kundërshtuar një lëvizje ushtarake. Zyrtarët amerikanë ndërkohë kanë thënë se të gjithë opsionet për zgjidhjen e krizës janë në tryez. Venezuela ndërkohë përballë me problemin ekonomik akut dhe javën e fundit është regjistruar dhe një rritje dhunës. Protestat janë mbajtur në gjithë vendin që kur Maduro nisi mandatin e tij të dytë në 10 janar, ai u rizgjodh vitin e kaluar si president, që kontestuai jo pak, ku shumë kandidatë opozitë ndaluan kandidonin apo u burgosën. Duke në pas zhvillimet nga rajonet e bota, përqendrohemi sërish me informacionet në vend. Turizmi në vend është shkaktari kryesor I rritjes së të ardhurave në vend. Rritje ka pasur dhe konsumi. Konsumi popullatës ka shfaqur shenja gjallërim në vitin 2018 ku reflektuan efekte e rritjes së ndjeshme të numrit të turistëve që vizitojnë Shqipërinë. Sipas të dhënave të Instat, në 3 muajin e tretë të vendit,
Konsumi popullatorit me 4% që është niveli më i lartë në tremujori i dytë i vit 2016, që për vit 2012 kur Instat raporton të dhënat e konsumit ka shënuar luhatje të mëdha, duke kaluar negative në disa muaj të vit 2015 në lidhje me ngadalësimin e aktivitetit ekonomik. Ndërsa në 2018 blerjet në vende kanë qenë më të qëndrueshme, e nxitur kjo nga qëndrimi i aktivitetit turistik në vend ku Shqipëria rikthen destinacion preferuar për europianët dhe jo vetëm. Turistë kanë shpenzuar për hotele, ushqime, pije, udhëtime, argëtim apo dhe për blerjet e suvenire të vendit të shqiponjave. Sipas Instat, numri vizitorë të huaj që zgjon Shqipërinë për të pushuar u rit me 16% vit 2018 në raport me një vit më parë. Gjatë vitit 2018 rreth 5.6 milion shtetas të huaj vizituan vendin tonë për qëllime pushimi nga më shumë se 4.6 milion turistë që erdhën në 2017. Të dhënat e tjera të bilancit të pagesave të bankës tregojnë në periudhën janar-shtator të huajt kanë sjellë në vend 1.47 miliardë euro, niveli më i lartë rekordi regjistruar ndonjëherë. Në raport me një vit më parë kjo shumë është rritur me 12%. Vend tremujorin e tretë që përkon me kulmin sezon turistik në vend, turistët e huaj shpenzuan në vend 863 milion euro me një zgjerim prej 16% raport me një në periudhë të një viti më parë. Për nëntmuajor bilanci udhëtime ka qenë pozitive për Shqipërinë me të ardhura neto që kanë mbetur në vend prej 359 milion eurosh me një rritje vjetore 6%. Ky bilanc është rritur me shpejtësi që nga 2013 kur ishte negativ, duke reflektuar rritjen e shpejtë të turistëve. Shtimi i turizmit nga ana tjetër po nxit investime në sektor, edhe sezoni turistik është zgjatur pasi pranëtimet fillojnë që nga muaji maj deri në tetor. Sipas Instat, Kosova vijon të jetë furnizuesi kryesor i turizmit për gjatë vitit kaluar mbi 1 milion shqiptar, nga ana tjetër kufit pushtuan Shqipërinë me një rritje 19% raport me 2017. Turizmi patriotik vijon të furnizojë tregun vendas, pasi shqiptarët që jetojnë në Maqedoni janë grupi i dytë më i madh i turistëve me rreth 680.000 vizitorë në 2018, po një zbritje të zbret me 1.4% në raport me vit 2017. Më pas renditja në shtete si nga Italia, Greqia dhe Malizi, edhe pse numri vizitorëve në shtetet e Europës perëndimore është ende e ulët, rritja më e madhe e vizitorëve është shënuar për polakët. Gjatë vit 2018 numri i turistëve nga Polonia është rritur me 34.2% në krahasim me të njëjtit vitit më parë. Vendin e vizituan 153.7 mijë polak, rritja në rritje të përshpejtuar të turistëve nga Polonia, por gjithnjë edhe më shumë peshën e tyre në numrin total të vizitorëve. Nis certifikimi udhëfyesve turistik, por çfarë duhet të bëjnë ata që nuk kanë plotësuar kreditet? Udhëfyesit turistik që kanë vetëm certifikatën paraprake duhet që të plotësojnë kreditet e mbetura për të marrë certifikimin final me afat 2 vjeçar. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit njoftoi se tash më pas akreditimit të programeve të kualifikimit për udhëfyes turistik, ka nisur procesi i certifikimit. Në zbatim të ligjit 93 fraksion 2015 për turizmin i ndryshuar, ju njoftojmë se ka filluar procesi i certifikimit të udhëfyesve turistik pas akreditimit të programeve të kualifikimit. Udhëfyesit turistik, individët që janë pajisur me certifikat paraprake të udhëfyesit turistik, duhet plotësojnë kreditet e mbetura nëse kanë dhe të aplikojnë pranë Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit për të pajisur me certifikatën e udhëfyesit turistik me afat vlefshmërie 2 vjet, thuhet në njoftimin e Ministrisë. Por si mund të bëhet plotësimi i krediteve? Sipas informacionit zyrtar, udhëfyesit turistik të pajisur me certifikat paraprake duhet paraqiten pranë subjekteve që ofrojnë programet e akredituara të kualifikimit të udhëfyesve turistik, të miratuara nga Ministria e Përgjegjëse për Turizmin dhe Ministria e Përgjegjëse për Arsimin dhe Formimin Profesional, për të përmbushur të gjitha modulet e plotësuara, kreditet e mbetura të programit të miratuar. Rreth 2 javë më parë, një institucion për i publik akreditimet e programeve të kualifikimit si udhëfyes turistik, që ofrohen nga universitete, qendra dhe federata sipas specifikës që ka secili. Sipas kuadrit ligjor, personi i cili do të pajiset me certifikatën e udhëfyesit turistik duhet plotësojë disa kritere, si të jetë mbi moshën 18 vjeç, të ketë mbaruar arsimin e mesëm, të mos ketë qenë i dënuar me heqjelerie për vepra penale të kryera me dashje, si dhe të jetë i pajisur me dokumentin që vërteton përfundimin me sukses të programit përkatësor të kualifikimit si udhëfyes turistik, sipas kategorive dhe programeve të akredituara në përputhje me dispozitat e ligjit numër 33 fraksion 2015 për turizmin i ndryshuar. Vjen në këto momente tek parashikimi motikografik anënjë me motin për ditët në vijim.
Channel 7 Gjirokaster.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster online, mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajm, kultur, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e modit përfundojmë këtë edicion informativ në shoqërinë e programit në vim bashkë. Mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.